Ku ka zë, nuk është pa gjë. Në vijim të videos, do të ndishtni. Italia fshinje u trondit pak ditë më parë nga një ngjarje horror, në kuptimin e plot të fjalës. Kjo vërtetohet edhe nga fjalët e prokurorit Ambrogio Cartozio, i cili në një konferencë për shtyp tha, në kaq vite karrierë nuk kam parë kurrë diçka më të tmeshme. Bëhet fjalë për një ngjarje të zbuluar mbrëmjen e 11 shkurtit në Alta Villa të Palermos. Një grua dhe dy djemtë e saj u gjetën të vrarë në shtëpinë e tyre. Trupi i Antonella Salamone, 41 vjeçe, u gjeti djegur, dy djemtë, 16 vjeçari Kevin dhe 5 vjeçari Emanuel u gjetën të mbytur me zinxhir. Por horrori nuk ndalet këtu. Të tre u torturuan për gati një muaj, derisa u vranë. Autor të ngjarjes, bashkëshorti e babai viktimave, Giovanni Barreca, së bashku me vajzën 17 vjeçare dhe një çift tjetër, Massimo Carandente e Sabrina Fina. Të gjithë janë vënë në pranga. Arsyeja, po kryeni një rit egzorcizmi, të bindur se shtëpia, gruaja dhe dy fëmijët ishin pushtuar nga djajt. Viktimat u dhunuan në mënyrë makabre e u dogjën. Tortura të cilat u kryen për t'i nxjerr djallin nga trupi. Këtë e vërteton edhe autopsia mbi trupin e tyre, por edhe dëshmia që u ka dhënë hetuesve vajza 17 vjeçare, e cila sipas asaj që thon prokurorët e Palermos, ka marrë pjesë në këto tortura. Sipas asaj që shkruajnë mediat italiane, adoleshentja ka treguar se gjatë egzorcizmit kishin përdorur hekur të nxehtë e tharse flokësh për t'i djegur trupin, e po ashtu edhe një tigan me të cilin i godisnin që të nxirrnin djajt. Të gjitha këto vërtetohen edhe nga autopsia në trupin e Kevin dhe Emanuel. 17 vjeçaria u gjet në gjendje shoku dhe e çorientuar, ndërsa flinte në dhomën e gjumit ku ndodheshin trupat e pajetë të vëllezërve të saj. Deri më tani, hetuesit besojnë se dy djemt, pasi u torturuan, u mbytën me zinxhir. Sa i përket nënës së tyre, momentalisht nuk dihet shkaku i vdekjes. Ajo u gjetë djegur në bahçen e shtëpisë. Nga trupi 41 vjeçares kishin mbetur vetëm eshtrat. Autoritetet nuk kanë mundur ende të sqarojnë kohën kur kanë vdekur. Ata dyshohet se janë vrarë të paktën 36 orë përpara se të njoftoheshin karabinierët, rreth orës 3 të së dielës së 11 shkurtit. Hetuesit nuk përjashtojnë mundësinë që ata të jenë vrarë të njëjtën e 8 shkurtit. Sipas dëshmisë së 17 vjeçares, e bindur plotësisht për nevojën e kryerjes së rritit kundër forcave të këqija dhe as pak e penduar për faktin se ka torturuar dhe ka vrarë nënën dhe dy vëllezërit, e para që vran ishte Antonella Salamone. Ajo dhe djali 5 vjeç konsideroheshin si origjina e çdo të keqe. Gruaja u përpoq që të rezistonte dhe madje u lut vazhdimisht të bijës që të telefononte karabinierët gjatë rritit. Një lutje që ra në vesh të shurdhët. Një moment që eliminua nënën, radhën e pati 5 vjeçari. Sipas adoleshentes, në torturimin dhe vrasjen e tij mori pjesë dhe vëllai tjetër Kevin, derisa i erdhi edhe atij radha për të pësuar të njëjtin fund. 17 vjeçaria dëshmoi po ashtu se ju ishte hedhur shumë herë në barkë në mënyrë që t'i nxirrte djajt, duke pranuar se ka marrë pjesë gjatë gjithë kohës në masakër. Gjatë konferencës për shtyp, Prokuroria e Termini i Mereze në Palermo tha se rriti në fjalë kishte zgjatur të paktën një muaj dhe në të kishte marrë pjesë e gjithë familja Barreca, e bindur se ishte e pushtuar nga forcat djallëzore. Prokurori Ambrogio Cartozio, teksa u ndal tek 17 vjeçaria, tha se ajo ka një inteligjencë dhe ndjeshmëri jashtëzakonshmes dhe se ka bashkëpunuar në hetime për të rindërtuar të gjithë ngjarjen. Po sipas autoriteteve, babai e bashkëshorti viktimave Giovanni Barreca, gjithnjë e kishte jetuar besimin me një lloj fanatizmi dhe këtë ja kishte injektuar edhe familjes së tij. Por në janar kishte pasur një devijim. Nga ai moment ai kishte kontaktuar çiftin nga Palermo, Massimo Carandente dhe Sabrina Fina, që t'i ndihmonin në rritet e pastrimit. Marrëdhënia mes tyre ishte bërë tetë e ngushtë, ajse çifti kishte shkuar të jetonte në shtëpinë e Barrecave në Alta Villa.